Ti, o nënë, piramida dhe shtëpia, eklipsimi i dritës që do të nuk shuhet, ma të duar të harta e zime magjia, as me një mal fjalës mund të them se sa duhet. Ti, nënë, mi ke dhënë hapat e parë drejt dritës, më për këtë dhele ma të duar në rritës. E kush ka guxim këtë gjë të harroj, kur ti, nënë, më bërë ëmbël të flas me gojë. Ti, o nënë, më bërë të flasë të qaj në shqipe, të bëlbizoj në atë djepë në të sigin më rritëm. E matë një nukla tua jetë në vetë të harta, ti o një, mi fale vitet e mija me të bada. Kur ti zgjati dorën, më shkryesh e si qërë jo, me lëvdata tua ja, më dalje dhe me. Që ndëruaj në freski dhe me ledha tonte, bashkë me zërin të në të në. Sa më shëron të, vargu im për ty nuk kam bërë, për ty o e madhe dritë e shpirtë. Gjesa të kemë frymë kurrë në ndalëm, fjallit që mi thotë shpirti, sa më bëjnë të qmallë.